Shikues të duazhinit, jemi rikthyer pas këtij bloku publicitar. Jemi me pjesën e dytë të emisionit, pak pa thënatin e mirë, jemi me rubrikën Kushkë. Përveç bisedës që do të zhvillojmë këtu në studio, sigurisht i kemi edhe lojrat që e karakterizojnë këtë pjesë. Para se ta ftoj çiftin në studio, ju ftoj që ta ndiqni një material që kemi përgatitur për ta dhe kthehemi menjëherë me çiftin këtu në studio edhe me mua. Kanë gati 3 dekada bashk. Të dy janë menaxher të taografëve. Pothuaj se gjatë gjithë kohës janë me njëri tjetrin. Edhe udhëtimet për punë i bëjnë së bashku. Të sinqert e zemërgjer me të gjithë. Prindër të mrekullueshëm. Primare për ta në jetë është respekti. Të ftuar sonte në Kushkë, Hasan dhe Liridona Duraku. Zonja dhe zotrinj, pas këti materiali që ndoqëm, është koha që tiftojmë në studio Hasan dhe Liridona Duraku. Mirë se na erdhët. Liridona, përshëndetje, si je? Mirë, faleminderit. A je mirë? Mirë, jo, si jeni. Mirë, faleminderit, rato, të lutem. Hasan, si je? Përshëndetje. A je mirë? Mirë. Po besoj edhe me shëndetje një mirë, edhe me disponi mirë. Nuk është keqa, po jo. Sot, realisht, unë e ndëgjova dhe më tregut që djali ka ditëlindjen. Po, Aroni sot i mbush 5 vjetë. 5 vjetë. Dhe ju keni gjithë kohë që të na vini sot këtu, ju falenderojmë jashtë zakonisht shumë. Për ndryshe Aronit shumë shëndet edhe fatin jetë. Faleminderit shumë dhe gjithashtu faleminderit për ftesën tuaj. Faleminderit edhe për juve. Liridona dhe Hasan, po më intereson, të kthehemi pak në kohë. Fillimisht, sa vite jeni së bashku? 18 vite. 18 vite së bashku. E hajte tash rikthehemi ku edhe flasim pak për takimin tuaj të parë. Qysh jeni njoftu, kush ju ka njoftu, edhe po na interesojnë detaje prej takimit të parë me ju vetëve, si ka qenë. Për këtë, po ja lëha Hasanit më mirë, le të përgjigjet. Apo dërë me testu, apo din do me thonë detaje, a më s'ka harru diçka? Se pësoj që ka harru se shpesh edhe ashtu e diskutojme edhe gjatë kur bohemi bashkë me shoqnit e vjetra ose kemi diçka, edhe besoj që nuk e ka harru. Jo. Ka qenë viti 2006, kur takimet e para i në njoftuon, që nga viti 2006... A i një njoftu për mes mesenjerit, se në atë ku ka qenë mesenjeri nëse nuk ga bëj? Paka shumë nëngjajshme, po jo basha jo. Në atë moment, në atë kohën e kom pas një internet kafe, të lokal dhe ljatë e lesnës. Ka qenë koha pak e vështirë në atë kuptimin, se në atë kohë printera shumë pak ka pas në për lokale. E vërtet. Në asë internet kafe dhe të rashmi, mi shërby klientit. Po. E kem pas një printer atë edhe Liridona vjen se pa të regjistru fakultetin në atë kohë edhe vjen mi printu do dokumente, do letra që ju kam vytë për fakultet. Po. Edhe ati ka fillua jo levizjet e para, takimet e para. A e pati vështirë asan për me marë atë hapin e parë drejt Liridonës? Me thonë drejtën jo dhe ndashta shumë, po kure ke me sinceritet dhe kure ke tamon në kështu me kryu një familje dhe se kure... Tërhjek. Tërhjek ka jo. Edhe du me thonë, e keftu, po besoj për takimin e parë masit që ka ardhë. Po, a e ke bu këto qëllimisht, Liridona që e shku non-stop njëjtën kafe për mi printu dokumentat e fakultetet, apo? Nuk e di bashkë sigur të amonë që shka qenë, veç tash pe zbuloj, edhe di shka që kë, në qatë ko, unë e këmë dyshu gjithë që qatë ko, kër e më konë, këto e këmë po, po si shaj sigurët. A më guptën, mas një kohë, në me thonë që shka qenë atër mesenjeri që ka qenë, edhe kena fillu bisedën me këto, edhe mas një na, mas një tre mujve që kemi besidu, kemi dalë, do me thonë, në takim. Jemi po, edhe... Do thonë për herë të parë, mas tre mujve jeni taku, jeni dalë, ta manë në ndejtë kështu takim. Mujve me thonë, nukon viti, në fakt, 2005, kur veç kena fillu me bisedu, mas një fillim të janarit, që shtu diska ka qenë, janari ka qenë po, në 2006, kur jemi taku. A e marrë me në që ka pas Hasani vish atë dit? Po. Kretë kompleta? Po. Qka ka pas vish? E ka pas një gjelbërtin, do me thoni, bluz, kështu, trikot, gjelbërt, edhe një parfar mirka. Po, Hasani, e marrë me... E kërqat i ka pas në gjyrë kaft. Wow, bravo, qëfar memorie, para 18 viteve po i bjen. E Hasani për Liridonën, a e marrë me na ju? Po.
Lirdona ka pas flok drella i ka mbajt në atë ku. Edhe ka pas një si gjop, si duks. Po. Dishka, ngjyrën e ka pas si ngjyrë krem. Okej, okay, do të thonë është e vërtet, po besoj. Mirë, cila ka qenë përshtypja parë kur jeni dalë në takem? Çka të ka shku ndërmend, do me thonë, kur e ke taku ta manë që jeni ullë edhe keni bisedu, keni dalë në takem? Shpo ti dyqysh, më katërhek dyqysh shkaku që ka qenë shumë pozitiv, edhe është dokë që është djali sjellshëm. Edhe për mu ka qenë më rëndësi që ajo, jo anë tjera, mi shiku, vetëm me qenë, do me thonë, njëri serios, njëri i kulturum, edhe i familjes të mirë, që kjo ka qenë me rëndësi shumë për mu. Edhe besoj që edhe ja kom arrit qëllimit, dhe shkak është kjo e cila e mbanë edhe lidhjen tonë. Do me thonë qitë si në shtapë, po, ose... Një prej sanëve më të rëndësishme, do me thonë është kjo. Se nëse një njeri nuk është, do me thonë, i kulturum, nëse nuk është, do me thonë, shpirtnisht i mirë, atërë s'mun është më kanë t'i mirë me qatë njeri. Perfekt. Po, atë ka shku mendja, do me thonë, në atë takim, që Hasani ka më bua në shta edhe bashkëpëthari i jetës tone, po një të nko edhe babi tre fëmijëve që, do me thonë, do t'jeni së bashku për 18 vitit e arshme tjetës. Ma merë mendja që po, për shkak që vetëm instinktivisht e ndjenat, prej nga mbrenda të vjena jo, që ti thu ku e kom pa këtë njeri që këmë më këmë do këtë ka që njofëshëm, apo këtan. E që kjo është e gjitha. E Hasani për Liridonën, po më interesëm për shtypjën e parë kërë e ke pa në takim. Cile ka qenë? Apo e ke pas që kjo ka më qenë gruja ime edhe ka përfundu gjithë shka? Dhe që me folë realitetin, pas që e kesh me, është shekull 21, po. E kesh me internet kafën, ishke mundësia shumë. Po, kur vendos gjithë shka, edhe kur të pëlqeni njeri, atë kuptimin, sinceriteti, edhe jo, dashuria në gratë që ta afron, atëre vesh kemë fillu të ezgjeru. Kjo është realiteti, sot jem ku jem, kem tre fëmi, kem një familje që nosh, shqyqyr zotit. Po, a ka pos diçka në takem që nuk ju ka pëlqyte njëni tjetëri? Po, ma ndi me kalimin e kohës që ja keni tha njëni tjetërit. Në takimin e parë, sa kujtojt, bilëm pak për thonë me shako, edhe Liridona për hertë parë, qa do me pi, se kumë po si kur vjen miku, kur vjen dikush, me pi një pijeni, tha nuk du kur gjo, qka do në diçka, një kafe, pije fresuse, tha jo, e ku marrë një kuakull, ja mere një kuakull. Po prej Arnës Liridonës, a ka pas diçka që nuk t'ka pëlqyte Hasanin takimin e parë, po nuk ja ke thonë, atë ditë, ja ke thonë me kalimin e kohës? Nuk kom mujtë me vrejt diçka që s'u n'ka pëlqy. Okej. Se nashti pak diçka më të në pas pëlqy, nashti nuk isha vazhdu. Okej. Po m'interesën edhe si ka qenë është takimi parë me familjarët. Qofshin ata, du me thonë, Liridona me prindërit e Hasanit edhe Ana Sjeltas. Po na interesën si ka qenë takimi i parë me ta. Sa ka qenë e cikleqme, emocionit e gjithka tjetër? Ka qenë normal, si gjithdo qift, i cilin njofton prindin e vetë, nuk është bashkë e letë, po mirë, përgjithsi mirë ka qenë. Do me thonë pak nësi nuk keni pasaj për këtë. Jo, absolutisht. Një bindim vendimtar, do me thonë për jetë, me kanë do t'ja qojsh jetën komplet. Shtu që deri sot, mirë, falim deri, gjithë shka është në regullë. Unë pak e thamë me shako pak këtë punën e takimit parë, falimderit prej prindve Liridonës, e kanë kuptu, nësë vetë jenë kemi po njëftimin, po e kanë pranu, pak e thëmë edhe këtë me shaka, pak këtë punën, po mendi kërë zbulum, se një ko... Keni qenë fshehur azit, po të ofë një vetë, po. Ofë një vetë. Edhe momenti kërë zbulu, pëpyt prindir Liridonës, Liridonë ka hitë është Hasani, cilës pjesë. Kuj ka dojtë? Emrin për jemi si tradita tonë shqiptare, që janë me ditë ka cilat e teritorit i vjen i Kosovës. Edhe Liridona thotë shumë drejtë, thotë po Bobi, Hasani thotë është i komunës, po jeton në këtu në Prishtinë, punon edhe jeton këtu. Mirë, po prindi Hasani thotë që shqe ka emrin. E pak të prindi është problemi që është e ka një emën pak ma të veçantë, është Karanfil Duraku. Karanfil? Duraku. Okej. Edhe kjo, thëtë prindit kështu, thëtë, Liridon, në olmi qëtu pak se Emri Hasan, prindi Karafel i Bujanosit,
paska rajt diçka, paska shkuq. Edhe kjo pak bën ato këto ta më shako. Megjithse unë i falenderoj prindër Ridonës. I ka dhe 3 djem, mu nuk u ndon prej 3 djemve të tjerë. Faleminderit për respektin që e japin ndaj. Një bërë kuptim, e gëzojmë të në të mirat. Do me thonë, përveç asaj që e cekje Mahiret Liridona, që është edhe qëjtë i mardhënjës tuaj, cila në është ta do t'ishte këshilla edhe për qiftet e reja që ta kenë një martesë të sukseshme, me mirë kuptim, me gjithë ka tjetër për 18 vite, do me thonë, me ratë? Unë menoj që e mas me rëndësi, do me thonë qëllësi, një familje me qene bashkuar është respekti, pika e po. Pika e dytë, duhet vajzat si vajza, me njovë pak burin, me shiku pak, e me besoj që duhet edhe një dy sekuenca mi provu të meshkujt, është agresiv edhe gjelos. Nëse qëto dy as i ka qëre, gjelozia duhet me qenë se ku ka dashuri, ka dhe gjelozi, por në njëra normale. Se do me thonë, agresiv nëse është aj moshkull, atëhere aj ka mu konë, nëse ty të merë ma vonë, kime pas probleme. Edhe unë e i këmbo që të dyja nuk më ka ndolla se njona dhe besoj që kjo është qëllësi. Edhe japë një porosi për gjitha vajzat që leti provojnë qëto se jeta është e gjatë, edhe mas njën ati kur më martosh kryon familje të re, dhe me thonë ki shumë përgjësit më dhoja edhe besoj që këtynve do të më dhonë shumë rëndësi. Po e përmende gjelozin. Po. Aty ku nuk ka dashuri, nuk ka edhe gjelozi. Po, është e vërtet. Cili ka qenë ma gjeloz në fillime të uajet para? A ka qenë Hasani, a ka qenë Liridona? Për të ashtu e marë parasyshin, ndoshta Hasani e ka pasë internet kafen, e kam frekuentu edhe shumë vajza, ndoshta... Po, ama unë si më kanë në fillim gjeloze shumë. Okej. Me kalimin e kohës pak ma shumë tani e mbu. Sigurisht, tu rritë dashuria, është rritë edhe gjelozia. E kjo e ka një gjelozi që në ashtje e ka ma shumë se unë, po nuk e shprej. A të me thonë e mbanë në veti? Po. A të kujtot në i rast, nështë ose hera fundit, kur ka gjelozu Hasani, Liridon? A, jos, unë kujto. Okej, po Hasanit, nështë të që i kujtohet? Nuk kam diska në memoria, kështu. Si, në kujtohet, në që diska shumë qetë, jena punojnë a bashkë. Punojmë, e arnja jonë është fëmija. A është e vështirë me punu me partnerin, do më thonë, me punu bashkë? Jo, unë e ishë se menoj që është vështirë, shumë është mirë. Do më thonë edhe në mramje, kër e krymë punën, ti unë shembol jala vajzës fëmijët e vogël, se vajzë është e madhe, 15 vjetë, dalë pi kafe me këta, nështë të në ditën që asë këmu që ato senë mi a thonë punë, na i qartësojnë në mramje. E gjeni kohë, do më thonë për njëni tjetërin. Jo, është jesë bashku, merë vendimet, edhe i merë vendimet e duar, jo të ngutëne, jo të diqka. Kjo në jepë edhe pak për parësi që me arritë deri sot ku jemë. Okej, cili është më kukë fort për ju të dyve? E ajë që lë shumë pedo me thonë është Hasani në këtë rast? Mundomi. Mundoni. Mundomi në atë kuptimin, përshkak se ku ka edhe Liridona Aceki, ku ka tashuri, ka dhe problemi, nuk jemë edhe na kretë gjithë shka okej. Jeta është sfidë, ka gjithë shka përbalje, jeta është shumë e shpejtë, shumë e vrodhshme. Po, po dhëtë me pas... Po, nëse denë me i menagju dhe nëse mi merë pozitivisht, e kalonë. Atëre gjithë shka me letësi edhe kalonë. Kalonë. Po, më interesën, cilat që ndështa debatet që kryohen mas shumë ti mes ju të dëve? Qofshin ato edhe ndështa për diska shumë të vogël? Na, debatet mas shumë për puni kemi. Debatet për punë, për dhe shumë herë largomi ja shtetit, ullëdojmë. A shkojmë këto, a shkojmë këto, a shkojmë këto, po prap e lojmë ku i thotë Liridona. Okej, do me thonë ideatorja në është ta për uthime, prap se prap është vendim marse në këtë pikë. Okej, mirë. Do me thonë, debatet mas shumë të janë rrethë qëtyne dyjave, po besoj. Për punë edhe uthime. Cili ka qenë uthimi i fundit që keni bëzë bashku? Parani mujit. Parani mujve ka qenë. Kemi qenë në Stambol. E ka pas ditë lindjen Hasani, edhe kom dashu në një surprizë ja kom bo. Ja kom bo një rezervim një Stambol, edhe Stambolin a pëlqenë shumë. A i bëni shumë shpesh dhurata dhe surpriza njëri tjetrit? Surpriza jo, që dhurata unë e po, e kam pak si
si pjesë timën ma shumë. Okej. Okay. E atë sani pëse zbën dhurata, apo më interesan? Apo nuk është... Jo, bën edhe kjo, bën dhurata. Apo? Se shë zbën, po. Cila dhurata ma shtrek që të ka bo, Liridona? Ose ti që ki qoftë në dolap, qoftë në shtëpi, diqka? A, se di, aty smoj me cekën. Ma me vlerë ndoshta? Ma me vlerë është jena basha e më rëndësi. E bukur kjo, e bukur. Cila është sakrifica ma e madhe që e keni bo për njëri tjetërin? Këto lirë të ndërë. A, vlas po di. Unë jam non, në fakt e 4 fëmijëve, se një nuk e kam. Okej. Okay. Fëmijën e dytë më ka vdekë. Edhe besoj që kjo ka qenë sakrifica ma e madhe. Se krej doktorat, më kanë thonë, lende më herët, e kom reziku jetën, deri sa kom prit për radialin që e kom pas. Edhe kështu që besoj që ajo ka qenë sakrifica ma e madhe për mu. Nuk ka dërzu, deri momentin e fundit ka luftu dhe më thonë, me gjithë se mjekësia dhe i këtë të kondërtën, po kjo prap nana nuk e ka nalë deri momentin e fundit. Kjo ka qenë pak si sakrificë, po shqyqyrë Zotit i kemë dhe dy brapa. Zotit është i madhë dhe kur dënë, do me thonë, një ma ka marë dhe dy tjerë mi ka falë, më sërë. Në ashtë ju le kësha nalë me qatë fmi, do me thonë, i kësha bo dy, se vajzën e madhe këmë pasë, edhe qa është ma e rëndësishmë, ja ka linë një ditë me vajzën e madhe. Wow. Me një dalinë. Interesante, po besoj që ka qenë edhe periudhë shumë e vështirë. Shumë. Për te dy, do me thonë. Po, edhe imbja, do me thonë, humbja fëmijës është tepër e rëndë. Tepër është e rëndë. Po, Zoti i ka ato, do me thonë, qëllimet e veta, edhe i falimderojmë prapë se prapë Zoti. Po, kemë moment, kemë bashkëpunu, që Liridona, si do mas në ana, ka pas shumë apështirë në atë moment. Po, kemë punu shumë. Kam gjithë rrugë tjera, alternative, si ta largoj pi asaj shtresit, pi asaj ngarkesës që ka pas, ja kena dollë. Ja kena dollë. Sakrifica ma e madhe dhe këtina u kanë që më kanë dimu shumë e te ka lukë ta. Do thonë e ke pas offer po, në të gjitha aspektet. Do me thonë është personi kë që ma ka mundësu mu me te ka lukë qëtë krizë, që është bagi e ronë për një nërë. Mirë, punoni bashkë, e cekët që punoni bashkë, po cili është ndoshta më vendim mars? Cili është ai që i merë vendimet, ndoshta më së shumë ti? Në përgjithësi, së bashku i marim vendimet. Mm-hmm. Mirë po, unë e prapë pa e pytë këta, do me thonë nuk vazhdoj vetë me marë një vendim, se kur e merë vetë një vendim, asë njëna me trauma keqë është pak në problem. A kështu kur binit e dytë, do me thonë, mm-hmm. me të njëjtën fjallë është ma e letë, ma e mirë dhe e kalion ma letë, dhe gjithë sësi. Okej, okay, Hasan? Debat bojmë shumë, gjatë sidomos të puna, të biznesi, prapë vendimet mirën së bashku, gjithmonë të koordinu njëri me tjetërin. Gjithë. Po prapë se prapë Liridona pak e ka të... Nëse të thuti kështu, atëre okej okay, është. Edhe po. Të vazhdojmë. Mirë. Po kush është shefin punë dhe kush është shefin shtëpe? Të kja temë kështu zakonisht. Na të dyqje na shefa. Na kemë edhe punëtor në atë kuptimin që mbajmë të edhe biznesi, për neve shefa nuk ka. Okay. Jena punëtor gjithë, në shtëpi prap jena dytë të zbashku, ka shumë herë do më thonë që unë Liridonës i ndimoj. Edhe rrët punëve të shtëpis do më thonë. Po, pregaditi ushimin, pregaditi gjithë shka që ka nevoj. Dësane këmë amir i bën kuzhinë së unë. Mirë, interesante. Po. Okej. Okay. Cilja është nështë ushqimi që të pëlqenë mas shumë ti që e gatuan Hasani Liridon? Vëlla, këtë pasta ti bënë më të mirat. A, po? Po. Mirë. Situata në është ta ma e si kleshme që e keni përjetu në punë. Do më thonë, diçka që ju ka ndodhë juve gjatë punës kur keni qenë, diçka do më thonë, nëjë momenti si kleqëm, ose diçka që... Se jet, për përsej ka dhe rastet tila, jetë që i keni përjetu. Për shdo të gjithë se kem njëjtë në por, nëse keni person që debaton dhe ma herët e cekëm,
gjithçka mund të arrish, gjithçka mund të i kalosh. Do shta diku në karo mirë, në dishta në karo kesh, nuk jem asnet për krymë, po deri sot ku ki marrë në këtë pozicion, gjithçka me punë, me djerës. Dhe kështu që edhe për të ardhme njënat pregaditun, qa do që të vjenë, të t'ja kalojmë. Lidona? Po, edhe unë e besoj që qashtu. Unë menoj që gjdo njëri, a kësha dhane dhe si sugjerem, ma mirë është ndërgjegje në pasër me pasë, që te, kur ta qeq kokën një stak, me flejt rahat. Feks. Mirë, e kemi kohën që tash me kalu të një sfid, është e një shien, është në kuadrë të rubrikës kushkë, janë disa pytje që bëhen për njëri tjetërin, edhe për gjdo përgjigje që është e sakt, i pet një përqafem, apo edhe një putje. Ju vendosni, si të dëni, ndërsa në sekundërtën është edhe dënimi që pason që prap se prap ju e vendosin se ku do e aplikoni këtë dëni. Kështu që a jeni gati për me sfidu njëri tjetërin në pytjet rëllatës? Pëse që po. Okej, mirë. Po filloj me pytjet për Hasanin, që janë sigurisht në lidhje me Liridonën. Të shojmë se sa është i sakt Liridona në pytjet, dhe më thonë që i ka tani. Pika ma e dobet e Liridonës. Pika ma e dobet e Liridonës është Liridona ka që vetëm realitetin. Nëse realiteti është e thua realitetin, për Liridonën është okej. Në regull. Këtë e ko pik. Po besoj që është e... Gënjështë, është e du. është e vërtet. Gënjështëra. Nuk i du. Nuk e donë. Nuk e toleron. Mirë është. Okej. Pika ma e fort? është vendimarse. Shumisën e raste nuk toleron. Thotë nëse gjatë punës, nëse kemë vendosë këtë me po, dhe të abojnë. Dhe është kongullëse. E bonë, deri momentin e fundit, disa e rrinë atat, është kongullëse. Nuk dërzot. Super, edhe kjo është, po pesej, super e sakt. Tëritash mirë është të shku. Marka e preferuar e veshjeve të për Liridonën, cilja është, du me thonë, marka që i pëlqenë, është ta më shumë të. Zakonisht nuk kem markë dishka të preferume, se që jimi mas shumë. Liridona ka qef mu vesh bukur, më nxësi qotë pa fenirim, po në qovë se ndoshtë adhe në spital me shkukje pa fenirim nuk shkojnë. Nuk shkojnë. Nuk shkojnë, e ka këto pasion. Markë nuk ka dishka në zakon shme, nuk di. Dishka ta mund kështu që... Po, e vërtit është, vetëm nëse më pëlqenë, nuk është me rëndësi. Vetëm nëse më pëlqenë, që janë një rahatune, ajo është me rëndësi, po, e vërtit është. Do më është komode edhe që e ndi është rahat në atë veshë, atër ti, do më thonë, e blenë ose edhe e veshë. Mirë, edhe kjo është përgjigje saktë, diri tash, super sakta. E meta, më e madhe e Liridonës. Nuk ka. Për momentin nuk di që nuk ka të meta, diçka që unë e kom vrejt ose... Do me thonë, në sytë e Hasanit, Liridona është perfekte me një fjallë. Për deri sa kem fillu... Ashtu po i bjenë. Për deri sa kem kryu familje dhe jem të i rritë ato fmi, gjithë shka e joni është fmija, edukata fmijës, kultura familjare, si ta kulturojë matë fmijës që nesër, prapë. Kemë diçka... Në rëndësi shumë, që shë... Ajo është. Liridona, a konsideron që ki diçka ndonjë të mejtë, ndoshta që kështë pas qef edhe me ndryshu të këvetja jote? Nuk po di, valla. Okej. Me pas vrejt, nështë e kësha... E kështë ndryshu të rritash, ose kështë ndryshu, po për momentin s'kon vrejt, nështë i dikush të jetër mundës me mi vrejt, në rrë është normale se as kush nuk është perfekt. Okej. Ushqimi që partneri ju përgadit mas mirëti, dhe me thonë Liridona që përgadit mas mirëti për Hasanin. Liridona shpesh... Ose që ty të pëlqen mas shumë të qysh, dhe me thonë Liridona përgadit. Liridona shpesh bënë shumicën e rast dhe pasta, po edhe tradicionale flijen. Apo? Flijen dhe lokumat. Okej, dhe me thonë... Ishtë shumë lokumat. Mirë. A e ke kontrolu ndo njëherë që po besoj që po telefonin e Liridonës?
Në... Jo. Jo, se për deri sa e kumë marë këtë person, edhe di me ka njëm të jetu, edhe deri atë moment që unë vetë në atë pozicion, nuk e bje punën. Liridona? Jo. Që në gjithë ditë njëmë zbashku, nuk i këshyrëm telefonat se që të i lojna, po kuptën? Okay. E marin fëmija shambull telefonin të natën, unë e nashi biflej, që aty është telefoni jem, edhe kur s'ki diçka ti nuk e më shef, ato. Shumë e edhe kë që ashtu, e len që aty edhe e dina që s'ka jo, për gjithë, dhe s'kena për shëtësina. Jo, shëtësia nuk, jo, në atë kuptimin, s'kem se. Do me thonë, është super sakt edhe kjo. Dërisa jo. Për ditën jena natën zbashku, s'ka ki me më shef, ti Mirë, këto ishin të bëthon pytje sa i përket Hasanit për burrin në këtë rast. Edhe s'kan shumë të shtira, apo jo Hasan? Jo. Nuk kanë shumë cikleshme në shta. Jo, jo. A të ti shojmë pytjet për Liridonën. Frika ma e madhe e Hasanit. Frika. Hasani është një tip i cili nuk ka qef shembull, ma mirë thot me menu ma herët një, para se me ndodhë diçka, se sa kur ndodhë mas njëna, edhe me marë vendimin e duhur ma herët, dhe me thonë. Okay. Po, edhe nëse ndodhë. Po, edhe nëse ndodhë, kjo shumë i qetë. Ka zgjidhje, gjithë shka në këtë jetë ka zgjidhje. E thot në alo që të sahu se ka zgjidhje. Po. Qita e ka. Mirë, do me thonë. Mentit, kur ndodhë ajo veç ka ndodhë, të mu nuk mund është mu më këthu mbrapa. Po. Ose në atë kuptimin nuk mund është diçka me shpik. Kështu, ullo, mendo, jepi ko vepi. Reflekto edhe pas taj. Vepro. Feks. Vepro. Do dhënë, është e sakt. Po. Apo jo, Hasan, se Hasani du të me konfirmu në këtë rast. Po. Okej. Cila ka qenë puna par e partnerit? Qështu me nëmë puna? Puna e par që e ka bo, do me thonë. Po. Para se me bërë nështë këtë punën që ju e bëni tani. Okej, puna e pare si ka qenë, kjo po e di gjithë sësi se edhe në atë kohë e kom njoftë, ka punu në autoshkollën e ka pas dë vetën. Okej, që po bësoj është e? Po, sakt. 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 Super e sakt. Mirë. Një figurë publike që Hasani nuk e durën as pak. Nuk ka asë, një qështë. Qovë nga sfera e politikës, artist, artiste, aktor, aktor, prezentus, prezentuse. Spo di, nuk ka në një që e urren ose që është i flak që... Jemi ti pasit njejt, apo këpëtan në qëtë aspekt. Edhe në ashtu s'ka dikush që më pengën ashtu te, për s'kemi, jo. Hasan, të pëtho nuk ka dikush që në shtatë... Jo. Thjesht shkën nirva ose nuk e duron dot kërë e shenë në ekran. Jo, në të kuptimin, unë po mujta me bo një zgjidhje, po mujta me ndimë unë, i kërkjes, një ndimë që kërka dikosh, mjetë, po nuk mujta, filloj drejtimin tem, edhe së... Jo, nuk kam diskam që më pengon kështu në të kuptimin. Okej. Gjëja e fundit që e bën Hasani para se më shku me flejtë? Spudi... Mirët me fëmijë në pak. Okej, me fëmijët e pasaj du më thonë shkën flenë. Djali, para unë me flejt, djali nuk flenë. Kështu që thotë mere djalin, edhe të venë. Po se nuk flenë, a i pak to. Okej, du më thonë asë shumë është i lidhën. Po, me të dytë është a i. Mirë. Sa vetura kanë ruar Hasani deri më sëtë? Prej që jeni ju dy bashkë? E pesta është, jo, që e kemi bashkë, po. Hasan, a është e vërtet? Se tu i numru, po më duke të është. Jo, prese një Liridonën është sakt, gjusë me sakt në atë kuptimin, në atë kohë kërë në pasta dhe autoshkollën time. Po. Në ka ra me ndru vetura, në ka ra, po prese me Liridonëve, që jem pe ju, jem martu, është vetura 5. Është vetura 5, do me thonë, është përgjigje super e sakt. Mirë, vici më i keq që ka partneri, Hasani? Beson shumë. Një shprehini. Beson shumë. Beson shumë. Une nuk besoj shumë. E pse po e konsideron si vest keq këto Liridona? Po nuk bën shumë njerëzëm ju besu. Se pëson.
Hasan, po besoj që është e vërtet kjo që po thot Liridona. Vërtet, është Mondona, në kuptimin që ai që kërkon. Është shpirtë mirë dhe menon që si vetë është edhe dikush tjetër. Ai që kërkon ndihmë në momentin që një person kërkon ndihmë, duhet më ndihmu. Pa marrë parasysh a ka me një anë negative, unë e bëja temën, shoh se ai e ka me prapavi, le të vazhdon. Do me thonë që to ishin edhe pytjet për Liridonën, po besoj që nuk ishin shumë të vështira, po që të dy ishit super cak në përgjigje. Do me thonë jeni 50-50 deri tash. Loja radhës, do t'jeni do me thonë sfida radhës, do t'jeni ndaras të ajmuri aty, edhe në përgjigjet e pytjeve që unë do i parashtroj, do të përgjigjeni përmes ngritjes së këpuzve. Nëse është do me thonë përgjigja për gruan, ngritet këpuca e gruas. Nëse është përgjigja për burrin, ngritet këpuca e burrit. Edhe normal, pyetjen jam pak më pikante, po jo, ndoshta shumë të vështira. Kështu që po besoj jeni gati. A jeni gati apo jo? Sa kem problem, gati. Liridona dhe Hasani i ka zonë pozicionet, janë ullë tek vendet e tyre, edhe po besoj që janë super gati për pytjet e radhës në kuadër të rubrikës Kushka. Liridona, po besoj e gati. Hasana, po në ndëgjan? Po. Super. Kush është më romantik? Kush është më qesharak? Okej, Liridona pa përgjigje. Mirë. Kush është më durimtar? Kush ka durim më shumë? Okej. Kush gënjen më mirë? E kemi fjallën për gënjeshtra të bardha, që jënë gënjeshtra të vogla, do me thonë në raste specifike. Apo asë njeri? Okej. Kush ka thënë fjallën të duaj pari? Mirë, kush vonohet më shumë për të bërë gati në mëngjes? Okej, e kush është më kokëfort? Okej, edhe kush ankohet më shumë kur është smut, kur së muret? Mirë, këto ishin edhe pytjet, edhe po besoj që nuk ishin as pak të vështira, apo jo. Hasan, lej, liri ishte këpucët aty edhe bashkan gjithë puni këtu në studio. Po, vetëm lej aty dikun. Nuk ishin pytjet e vështira, apo jo? Jo. Liri ishte, ose, okej. Po besoj që edhe keni kalu mirë, nuk ka qenë diçka e si kleqme. A, mirë është, apo jo? Te kjo pytja... Kush vonohet më shumë për të bërë gati në mëngjes? Hasani e ngriti këpucën e burrave. Po. Dërsa Liridona e ngriti këpucën e gruas. Po. Tash, cili vonohet më shumë, apo na tregoni? Kështu, Liridona zgjohet shumë herëson. Po. Unë pritoj, më zgjuh shumë e kom këtë. Ndoshta pak edhe vitet e kam bërë që një kohë në internet kafe vetëm natën në kom bënu, ditën kom vle. E pasaj ka qenë shumë e përshirë me. Ka qenë rutinë kjo. Liridona qohës shumë herët, ka nevoj femra mu pregaditën, mu ato aktivitetet e veta. Unë në atë kohë pritoj shumë të zgju. Dhe Liridona të zgju, qukë nga zgjume. Ma shumë bo gati, a mu zgju më herët. A do me thonë këto paska qene që të një përpute në tekst? Këj do me thonë nuk mundet mu zgju prej gjumit letë, mirë po bojë shumë shpejt. Gati. Logarit i kohën që Liridona desa të botë, allo në veç qona dhe vishna dhe dalë. Prap atë e më akuzon që vënosh. Okej, atër Liridona Hasan, falim diret shumë. Po besoj edhe po shpresoj që edhe ju ja keni kalu mirë. Po, gjithësësi, falim diret edhe ju e për ftesën. Falim diret shumë. Ju urojmë suksese dhe gjithat mirat. Falim diret shumë, falim diret. Falim diret për ftesën, ishke knasi, e jonja. Unë një mesaj dhe ishta me drejtu të shikusit ju. Sa më shumë fëmijet ju japin dashuri. Lumëturi, përëndve. Kjo është jetë. Unë menojtë që nëse japë prindit, nëse japë fëmijë dëshëri,
kam është për dy, kam e në këthu e jo. Shto që sa ma shumë dashëri për fëmijët, letë edukohen, letë shkollohen, mesazhi im është i kjo. Okej, okay, faleminderit shumë Hasan. Shumë suksese. Faleminderit edhe gjithë shikuesve që ishin me ne deri në këtë çaste. Tani është koha që për së vërtetë të ju themi natën e mirë dhe t'ju lë takim nesër mbrëmë nga ora 22:30. Deri atëherë ju vazhdoni të qëndroni me programet e televizionit Duka Gjini. Mirupafshim.